Zotin Eziri, përshëndetje. Përshëndetje. Opozita në fakt e akuzon Zoran Zaev se po mundohet që të arrijë një negociata të fshehta me Bullgarinë, gjithmonë në kuadër të vetos bullgare, e cila tashmë është bërë ditur dhe që ka penguar rrugtimin evropian të Maqedonisë së Veriut. Por a ka indicie opozita në këto akuza që bën Zoran Zaev? Po, është, tani më është e njohur se jo vetëm Zoran Zaev, por edhe ministrat tjerë në qeverinë e Republikës së Maqedonisë së Veriut kanë kontakte intenzive, kanë shfrytëzuar gjitha kanalet diplomatike, madje edhe kanë caktuar një përfaqësues të posaçëm për Bullgarinë, që është ish kryeministri Vlado Buçkovski, me qëllim që të zhbllokojnë procesin, pra të heqin atë vetëm bulgare për Maqedoninë e Veriut, dhe në takimin e këshillit ministrave që është gjatë ditës së sotme dhe nesër do të zgjasë, të merret vendim që Maqedonia përfundimisht të fillojë negociatat për anëtarësinë në Bashkimin Evropian. Pra është kjo vetoja e tretë që përjeton Maqedonia që nga 2009, kur për herë të parë ju caktua ose ju rekomandua nga ana Komisionit Evropian një datë për fillimin e negociatave. Pra që atëherë Greqia në 8 vitet e më pasme blokoi Maqedoninë shkaku i problemit të emrit që kishte me fqiun verior. Tani problemi pas Greqisë ishte problemi me Francën, e cila kërkonte një metodologji të re për të zhvillimin e negociatave, dhe tani në fund kemi edhe Bullgarinë, gjë që mendoj se do të ndikojë shumë keq në kuptimin e rritjes së euroskepticizmit në opinionin publik të Maqedonisë së Veriut dhe humbjes së shpresës se një herë, në një herë, ose në një tarë në të afrët, vendi do të mund të bëhet edhe antar i Bashkimit Evropian. Si po komentohet, po konsiderohet një dështim i Zoran Zaev, apo ka dhe nga ta analist, apo qytetarë të cilët mendojnë se Zoran Zaev nuk duhet të lëshoj pe, nuk duhet pranoj kërkesat e Bullgarisë? Po mendoj se edhe opinioni këtu e ka të qartë se nuk është çështja vetëm të qeveria e Maqedonisë së Veriut. Pra nuk mund të akuzohet Zoran Zaev se ka të shtuar në arritjen e qëllimit për nisjen e negociatave për anëtarësinë në Bashkimin Evropian. Pasi nuk ka të bëjë ky prolongim ose ky dështim nuk ka të bëjë me zbatimin e reformave të brendshme. Pra ka të bëjë me një film tani më të parë ose një déjà vu që ka ndodhur më herët e që nuk ka mbajtur llogari qeveria në Shkup. Pra është problemi te Bullgaria në këtë rast, vend i cili në mars të vitit tashëm pritet të mbajë, të organizojë zgjedhjet parlamentare dhe në atë kontekst politik edhe opinioni i brendshëm ku Maqedoninë e Veriut, por edhe qeveria e Maqedonisë së Veriut e sheh edhe këtë bllokat ose këtë refuzim nga ana e Bullgarisë. Pra deri më tani Bullgaria ka qenë një mbështetëse dhe një lobist i madh për Maqedoninë e Veriut, që nga pavarësimi i vendit në 91-shin, pra Bullgaria ka njohur ndër të parat ose para Maqedoninë e Pavarur, ndërkohë që tani kemi një Bullgari më agresive që dëshiron një ndikim më të mprehtë në Maqedoninë e Veriut, dhe kjo shpjegohet me kontekstin politik në Bullgari. Pra kemi protesta kundër qeverisë Bojko Borisov, kemi në horizont edhe zgjedhjet parlamentare, dhe kështu që partia GERP e Borisov dhe partia VMRO BND po e përdorin si një kartë elektorale, le të themi, është krijuar enkas me Republikën e Maqedonisë së Veriut pikërisht në këto momente që përkojnë edhe me zhvillimet e brendshme në Bullgari. Pikërisht, pra, pikërisht janë zgjedhjet në mars, zgjedhjet parlamentare në mars që pritet të mbahen dhe që anketat e drejtashme nxjerrin qeverinë e Borisovit dhe opozitën e socialistëve bullgar, pra në një nivel gati të njëjtë, dhe me këtë kartë, pra, duke refuzuar dhe bllokuar Maqedoninë e Veriut dhe duke u treguar më e ashpër ndaj maqedonasve etnik, në fakt, Bullgaria përdor të njëjtën strategji si që përdornin edhe partitë politike në Greqi. Pra eksploatonin problemin me emrin për të mobilizuar sa më shumë votuar. Dhe me që përmëndët të Greqi, në fakt edhe kontesti emrit shumë vjeqar pati një zgjidhje,
A besoni se dhe me Bulgarin mund të ketë një marrëveshje të mirë pranuar nga të dyja palët? U mendoj se për dallim nga problemi me Greqinë, problemi me Bulgarinë është një çik më i komplikuar. Është më i prekshëm, më sensitiv, pasi Bulgaria në fakt kërkon një gjë që mendoj se është e pakapërditshme për etnin ose popullin Maqedonas këtu. Pra kërkon një lloj vetvrasje kolektive në kuptimin e identitetit tyre etnik dhe kulturor. Pra kërkon që të heqin dorë nga tërë historia para 45-s, krye heroi i Maqedonasve etnik Goce Delcev, dhe të pranojnë se gjuha maqedonase është ngritur ose është formuar mbi një dialekt bulgar, pa. Ka gjenezë bulgare. Pra është një zhbërje totale identitare që kërkon në fakt Bulgaria, por unë mendoj se ky proces do të mund të zhbllokohet, jo me një marrëveshje përfundimtare, por me një aneks i cili do të hapte rrugë që të dy proceset, pra edhe ai integrimit në Bashkimin Evropian, por edhe procesi i zgjidhjes së mos marrëveshjeve me Greqinë, me Bulgarinë në fakt, të jenë të shkojnë paralelisht, pra të mos bllokojnë njëra tjetrën. Një sugjerim i tillë erdhi edhe nga State Department i Amerikan, i cili tha haptas se problemet bilaterale nuk duhet bëhen në pengesë për integrimin e vendeve të Ballkanit në Bashkimin Evropian, dhe mendoj se pas zgjedhjeve në mars, zgjedhjeve parlamentare në Bullgari, pra do të arrihet një, do të zbutet atmosfera, që edhe do të arrihet një ujdi ose një marveshje, e cila do të nënkupton të hapqen e rrugës për integrim të Maqedonisë së Veriut në Bashkimin Evropian, por kjo nuk do të thotë edhe zgjidhje përfundimtare e kontestit të Maqedonisë. Edhe diçka e fundit, zotin Eziri, në fakt opozita maqedonase po shfrytëzon këtë fakt duke thirrur dhe qytetarët në protesta, janë organizuar disa protesta në qytete ndryshme të vendit. Si e komentoni gjithë thirrjet apo lëvizjen e opozitës maqedonase lidhur me faktin që Republika e Maqedonisë së Veriut nuk mundi të çelë negociatat? Mendoj se pikërisht te gatishmëria e kryeministrit Zoran Zaev që të lëshoj pe ndaj pozicionit të fuqishëm bulgar është edhe mobilizimi opozitës. Pra, ata shohin që Zaev në fakt nuk arrin që të realizoj premtimin kryesor që ishte në zgjedhjet e kaluara, që kishte të bëjë me hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian, pasi e antarsoi vendin në NATO, tashi ishte në radhë edhe qëllimi i dytë strategjik i vendit. Andaj, mendoj se pikërisht kjo gatishmëria e Zaevit për një marrëveshje me Bullgarinë do të jetë ajo thembra e akilit për qeverinë dhe një moment që nxit opozitën që të mobilizohet me qëllim që të kundërshtojë qeverinë dhe të kërkojë ose të fitojë pozicione më të mira në prag të zgjedhjeve lokale që pritet mbahen në tetor të këtij viti. Zotin Eziri, ju falenderojmë për intervistën.